Miq, sot do të sjellim te ju historinë e Rylit, vajzës që beson se çdo ditë është 11 qershor. Ju ftoj të ndiqni videon dhe të kuptoni historinë e saj, çfarë ndodhi dhe si. Bëni subscribe dhe klikoni zilen. Riley Horner, një vajzë 16 vjeçe, që ndryshoi jeta për një çast, pasi pësoi një dëmtim në kokë që e bënte atë të humbiste kujtesën çdo 2 orë dhe e bënte të besonte se çdo ditë është 11 qershor. Lëndimi i saj ia bëri të pamundur për të krijuar kujtime të reja. Truri i Rylit rifillonte çdo 2 orë dhe bënte atë të harronte gjithçka që kishte ndodhur gjatë asaj kohe. Çfarë ndodhi më 11 qershor që ndryshoi përgjithmonë jetën e Rylit? Riley Horner, më 11 qershor të vitit 2019, kishte dalë me miqtë e saj në vallëzimin social të konventës së fermave. Konventa ishte një ngjarje traditore ku nxënësit e shkollave të mesme mund të shkonin në panajirin e kolegjit, të dëgjonin për bizneset bujqësore dhe të merrnin pjesë në një shfaqje talentesh dhe në një kërcim social. Ajo po kalonte mirë në pistën e vallëzimit, kur një studente tjetër që po surfonte në turm e goditi padashje me shkelm në kokë dhe ajo u rrëzua mbi të. Riley u dërgua në spital për trajtim të tronditjes së trurit. Sarah Horner u njoftua se vajza e saj ishte mirë, por kur e takoi, ajo vuri re se Riley nuk kishte vetvetja. Sarah më pas kërkoi që vajzës së saj t'i bëjë një skan, por rezultatet ishin normale dhe pas një kohe të shkurtër ajo u lirua nga spitali. Por gjatë rrugës për në shtëpi, Riley filloi të vuante kriza në ulsen e pasme të makinës. Ajo u kthye me urgjencë në spital, por mjekët nuk e kishin iden se çfarë nuk shkonte me të, sepse të gjitha analizat e saj ishin normale. Riley pasoi kriza të shumta për shkak të incidentit, i cili i hutoi dhe mjekët, të cilët fillimisht e ngatëruan atë me një tronditje. Familja e Rylit e kuptoi se diçka nuk ishte në rregull kur ajo pati dhjetra kriza të tilla dhe ju desh të kthehej në spital. Shumë herë ata na sigurojnë se nuk ka asgjë të keqe nga ana mjekësore, nëna e Rylit tha në intervistë. Ata nuk janë në gjendje të shohin asgjë, nuk mund të shihet një tronditje përmes një MRI-je ose një skanimi CT. Nuk ka gjakderdhje truri, nuk ka tumor, pavarësisht dhjetra testeve dhe vizitave në spital. Mjekët nuk e kanë idenë se çfarë shkakton humbjen e kujtesës së saj, dhe ata nuk janë të sigurt nëse ajo do të shërohet plotësisht. Përveç humbjes së kujtesës dhe pamundësisë për të krijuar kujtime të reja, e folura e Rylit ishte e dëmtuar. Ajo kishte migrenë të tmerrshme, ndjeshmëri ndaj dritës dhe dëgjimi i saj ishte i prekur. Efektet e tjera anësore sipas Rylit ishin paaftësia për të gjeneruar kujtime dhe paaftësia për të ruajtur çdo gjë më shumë se 2 orë. Riley i shprehu ndjenjat e saj për Fox 13. Është sikur jam e thyer. Është sikur ajo që ka ndodhur dhe çdo gjë që kam kaluar kohët e fundit thjesht nuk është aty. Dhe kështu, kur njerëzit flasin për to, është në të vërtetë kaq konfuze sepse ajo nuk më ka ndodhur mua, sepse unë nuk jam e njëjta Riley, tha ajo. Riley i karakterizoi kujtimet e saj si të mjegullta, duke shtuar se ndërsa disa gjëra i dukeshin të njohura, ajo nuk mund të kujtonte asgjë të veçantë nga aktivitetet e saj të mëparshme. Ajo thotë se nuk do të kujtoi këtë intervistë në darkë. Nuk po bëj kujtime dhe jam shumë e friksuar. Ajo e krahasonte të gjithë përvojën me një film të çuditshëm, të ngjashëm me komplotin e filmit të vitit 1993, Dita e Groundhog, në të cilin një meteorolog është i bllokuar në kohë dhe zgjohet çdo ditë për të gjetur veten përsëri në ditën e Groundhog, shpjegon ajo. Ju mund të pyesni veten nëse ajo ishte përpjekur të rifitoj kujtesën e saj në çfarëdo mënyre të mundshme, po sipas asaj që ajo tha, gjërat nuk shkojnë mirë. Unë kam një kalendar në dyrën time dhe shikoj edhe është shtator dhe jam wow. Riley mbante një fletore dhe një laps me vete gjatë gjithë ditës për të shënuar shënime për vete, sepse ajo nuk e kishte idenë se ku ishte dollapi i saj. Gjithashtu merrte imazhe të gjithçkaje duke përdorur telefonin e saj dhe vendoste alarm çdo 2 orë për të shqyrtuar çdo informacion që mund të kishte marrë. Për të mbajtur shënim ditët dhe muajt, ajo mbante kalendarin në dhomën e saj. Por megjithatë, familja e Riley ishte shqetësuar për të ardhmen e saj, pavarësisht faktit që marrja e shënimeve dhe fotove duket se po funksiononte. Nëse ajo nuk e rikthen kujtesën e saj tani, do shta duket se është mirë, por për një vit ose 2 vjet do të shihni një ndryshim. Ajo do të jetë ende 16 vjeçe, tha Sara. Ajo nuk mund të gjejë një punë, nuk mund të rrihet vetme,
do shta nuk mund të ketë një të dashur, një burr, nuk mund të ketë fëmi. Unë thjesht shoh se ardhme e saj ka mbaruar. E kuptoj se ajo është ende këtu, ajo është ende duke jetuar, ajo është ende duke marrë frymë, por nuk ka asnjë kujtes, duke mos qenë në gjendje të kujtoj atë që po bën çdo ditë, ndikon në jetën tonë, thot nëna e saj. Jeta e Rajlit dukej e zymt, me çdo takim të dështuar të mjeku, dhe për fat të keq, të gjitha përpjekjet e saj për të rikthyer kujtesën ishin të kota. Rajli nuk mund të kujtonte asgjë që kishte mësuar në klasë, dhe ajo po humbte vitin e saj të parë të shkollës së mesme, si dhe miqtë dhe të dashurin e saj. Sipas saj, nëse ata më japin për të bërë një test tani, edhe po të të mësoj, unë nuk do të isha në gjendje të shkruaj atë që ka mësuar. Nuk e kam iden çfarë mësova. Edhe Sara pretendonte se Riley nuk e mbante mend dajen e saj, i cili kishte vdekur pak pas aksidentit të saj. Vëllai im ndroi jetë javën e kaluar dhe ajo ndoshta nuk e ka iden dhe ne i tregojmë çdo ditë, pra ajo nuk e ka iden për këtë. Ajo shtoi se mjekët na thanë që ajo thjesht mund të jetë kështu për gjithmonë dhe unë jam tejet e lënduar nga kjo situatë. Sara është tejet e dërmuar për vajzën e saj, pra ajo nuk hoqi dorë. Ajo ndau historinë e gjendjes së Rajlit në Facebook, si shpresë fundit duke thënë se ajo vuante nga humbja fatshkurtër e kujtesës dhe ajo është dëshpëruar për një kur. Ne kemi nevojë për ndihmë. Kemi nevojë për dikë që di pak më shumë, sepse ajo meriton më mirë. Dua të them, ajo donte të ishte në fushën e mjekësisë dhe shpresojmë që një ditë të arrijë këtë. Rajli nga ana tjetër, tha se ajo thjesht dëshironte të gjejë dikë tjetër që po përjeton të njëjtën sëmundje misterioze. Kështu që ajo do e dinte se nuk është vetëm. Kështu historia e Rajlit u bë virale dhe Sara filloi të merrte mbështetje nga një numër i madh njerëzish që donin t'i ofronin këshilla, informacione dhe madje edhe ndihmë financiare vajzës së saj. Ajo duhet të krijonte një profil në Facebook për të mbajtur gjurmët e të gjitha ofertave dhe të ndihmës që ajo mori. Një qendër trajtimi post-tronditjeje në Provo, Utah, pasi u informua për gjendjen e rëndë të Rajlit, ata i ofruan ta ndihmonin atë. Si rezultat, Rajli dhe nëna e saj u nisën në udhëtimin e tyre. Ato ishin të entuziazmuara sepse ju dha një rrezë shpresë. Rajli dhe familja e saj udhëtuan me qindra kilometra nga shtëpia e tyre në Springfield për t'u takuar me një ekip specialistësh. Rajlit ju krye një skanimi trurit në qendrën mjekësore, i cili zbuloi një parregullsi që të gjithë mjekët e tjerë kishin humbur. Neurologu i kësaj klinike, Dr. Mark Allen, e përshkoi trajtimin si thjesht shkenca baze aplikuar siç duhet. Pasi ai kishte vendosur një imazh 3D të trurit të Rajlit, ai kishte thënë se vetëm duke e parë mund të them që kjo nuk është krejtësisht normale. Përgjigje që ato kishin kërkuar u siguruan nëpërmjet skanimit të trurit, shtoi Allen. Skanimi fillestar zbuloi të gjithë treguesit më tipik të trurit për të pasur një tronditje. Thjesht shpjegoi se problemi i Rajlit rrjedh nga një mospërputhje në mënyrën se si qelizat e trurit marrin oksigjen. Ajo që ndodhte ishte se sistemi i vogël i komunikimit binte dhe ishte një problem i vogël, por kjo çonte në probleme të mëdha. Dr. Allen sqaroi se qëllimi përfundimtar ishte rikthimi i shërbimit në sistem. Ata besonin se duke adresuar anomalitë e trurit, problemet e kujtesës do të zgjiteshin. Dr. Allen dhe ekipi i tij përdorën një kombinim unik të terapisë fizike dhe mendore për të rikthyer trurin e Rajlit në gjendje pune. Lidhjet e trurit të Rajlit rindërtoheshin duke e vënë në provë koordinimin dhe kujtesën e saj, si dhe duke detyruar atë të ushtrojë. Dikush më në fund e kuptoi se çfarë kishte ndodhur me Rajlin. Megjithatë, shumica e pacientëve shëroheshin brenda një jave nga trajtimi $9,000 në javë, por Rajli ka pasur 2 dhe asnjëri nuk mbulohej nga sigurimi familjes. Momentet emocionuese ishin kur Rajli bëri zbulimin e saj të parë në ditën e 145, kur kujtoi pse ishte në Utah. Kujtesa e saj ishte rikuperuar pothuajse plotësisht në fund të javës së saj të dytë. Nëna e Rajlit dhe gjithë familja ishin të gëzuar jashtëmase. Është padyshim një mrekulli. Unë nuk e di çfarë të them tjetër. Kam parë gjëra aty këtu, por mbrëm ishte e vërteta për mua. E kam kthyer vajzën time, ajo do të ketë një të ardhme, tha ajo. Rajli tha gjithashtu se mjeku tashmë do të mbajë një vend të veçantë në zemrën time, dhe nëse nuk bëhem më mirë, ata nuk do të heqin dorë nga unë, kështu që as unë nuk do të heq dorë nga ata. Duhet ta shlyej këtë, sepse ato po më kthejnë në jetë. Buzëqeshi Rajli. Rajli kishte dashur gjithmonë të punojë në fushën e mjekësisë.
Ajo tani dëshironte të jetë një neuroshkencëtare, në mënyrë që të mund të ndihmoj të tjerët me të njëjtën mënyrë që ndihmuan atë mjekët. Për fat të keq, më treshkur 2020, Sara postoi në faqen e saj në Facebook se Riley kishte filluar të përjetonte simptomat që ishin të ngjashme me monon, por që ajo kishte rezultuar negative për gjendjen. Simptomat e saj pas tronditjes janë përkeqësuar dhe ajo nuk ka mundur të hajë dy ditët e fundit për shkak të dhimbjes ekstreme të stomakut. Riley vuante nga lodhja e rëndë, dhimbje. Sara vazhdonte me një raport tjetër dëshpërues. Disa javë më vonë, pikërisht këta mjek e informuan se kishte nevojë për një endoskopi, por ajo nuk mund të bënte sepse ishte shumë e dobët. Riley kishte humbur shumë peshë, por pas një seance në Skype, mjeku i Riley-t arriti në përfundimin se paaftësia e vajzës për të konsumuar dhe tretur ushqimin ishte shkaktuar nga një dëmtim në kokë. Mjeku dyshoi se Riley nuk po merrte mjaftueshëm oksigjen që rrjet në diafragmën e saj, kështu që ai rekomandoi një seri ushtrimesh të frymëmarrjes për të ndihmuar në rregullimin e problemit. Për fat të mirë, teknikat funksionuan dhe Riley gradualisht filloi të ishte në gjendje të hante më shumë. Sipas postimit të Sarës, më 21 shkurt 2021, rasti i Riley-t u përkeqësua edhe një herë. Riley kishte humbur shumë peshë, por pas një seance në Skype, mjeku Riley-t arriti në përfundimin se paaftësia e vajzës për të konsumuar dhe tretur ushqimin ishte shkaktuar edhe nga një dëmtim në kokë. Mjeku dyshoi se Riley nuk po merrte mjaftueshëm oksigjen që rritte në diafragmën e saj, kështu që ai rekomandoi një seri ushtrimesh të frymëmarrjes për të ndihmuar në rregullimin e problemit. Për fat të mirë, teknikat funksionuan dhe Riley gradualisht filloi të ishte në gjendje të hante më shumë. Riley filloi të kishte vështirësi në të kujtuari disa njohuri në shkollë, veçanërisht në llogaritje, pavarësisht nga fakti se ajo ishte një studente mirë matematike. Përpara incidentit, Riley gjithashtu përball me ankth, i cili përkeqësoi simptomat e saj dhe bëri të pamundur që ajo të drejtonte makinë, të hante ose të ndiqte shkollën. Ajo vuante nga dhimbje koke dhe kriza. Sara aktualisht po lutet për ndihmë, sepse Riley duket se është duke u rikthyer. Ajo është e hapur ndaj opinioneve, mendimeve dhe ideve që mund t'i ndihmojnë. Sara dhe Riley kanë pasur vite të vështira, por ato ende shpresojnë për një zgjidhje. Nuk e kanë në plan të dorëzohen. A besoni ju se Riley do të jetë në gjendje të rifitojë ndonjëherë jetën dhe kujtesën e saj plotësisht? Tregoni më poshtë se çfarë mendoni ju për këtë. Bëni subscribe dhe klikoni zilen për më tepër. Shihemi në videot e radhës.